zajęć druga, aby na tej perundia. Dhe, Jezusi na jep dorën, edhe ne na takon. O të takojmë atë, atë kemi një mardhenje me atë, ose ta heqim dorën dhe të rima të kumë jemi. Sa, shpaku për para, dhe të apëm e vëllë të lirë dhe jo, thjesht se po të një plasë në të dresë të slejtë me rita, apo e në të leku, është thjesht bedim një uaj për personë. Pra nga, kur tia jep dorën, atër është ti fillon një jetë dhe vetëte. Fillon një jetë, nëse nuk prejnë në kafe, prejnë në kafe për ama, ti ke pendisën, ti pendohesh pra të fajë që ti ke bërë. Në dhe qëfar të ti lutesh, ti lutesh Zotit, komunikohen me atës që po komunikohen bashkëne, pra ti i thua gjërat e nevojshme ti atua Jezusit dhe ta disha e ka për të.